Si do të jetë një avion Airbus pas 40 vjetësh? Kompania ajrore zbuloi një model të atij se si do të duket një Airbus A380 në vitin 2050. Avioni që do të jetë e ardhmja e fluturimeve, do të përbëhet nga sedilje të lëvizshme sipas dëshirës, për të krijuar pasagjerëve komoditet, përballë të cilave do të ketë panele me opsione sipas kërkesës. Njëri nga drejtuesit e inxhinierëve që punojnë për avionin tregon se ata erdhën me idenë për të bashkuar teknologji të ndryshme për ta materializuar vizionin e tyre për avionin futurist. Skeleti i avionit do të përbëhet nga një material që shndërrohet në transparent, duke u krijuar kështu mundësi pasagjerëve të shijojnë edhe pamjet që ofrohen mes rreve. Inovacioni nuk do të mungojë as në pjesën e kabinës së avionit. Për sa u përket ndenjësve, pasagjerët do të kenë hapësirë përpara dhe pas tyre, në pjesën e përparme për të punuar dhe në pjesën e prapme që të shijojnë pamjet e ofruara nga hapësira. Dizajnuesit e avionit shpresojnë që modeli i ri të jetë më eficient për përdoruesit dhe më fleksibël për pasagjerët. Të shpresojmë që udhëtimi i ofruar nga Airbus të mos jetë vetëm një fluturim fantazie. Airbus reckon this plane is another 40 years away. Let's hope it's not just a flight of fantasy.